të kualifikonte, sepse unë kam thënë dhe diku tjetër që Holanda me futbol që ka të reguar do jetë një nga pretendentët kryesore pa tjetër për të esë më përpara. Sa për Zvicër-Angli, mendoj që ishën të dy ekipe pëthuese të njëtë nivel, mendoj që Zvicër vitën pak me një futbol më të mirë edhe më rezultativ në gjithë... Vetëm në këtë ndeshje, apo në të gjithë kompeticionin? Jo, në gjithë kompeticionin, se në qofë se është me emra, pa tjetër që Anglia është për më lartë, për më futbolin që ka të reguar, mendoj që Zvica vinte pak me një mash më shumë se Anglia, po kur vjen pasaj puna në këto tila ndeshës, lëtarët dhe ekipet e në dhaja bën diferencen, pa tjetër. Sa i përket edhe penaltive në fund, me që nësi loja, tek pjesa e Anglia Zvica mbyll edhe me penalte? Shikoj, penaltia që është e fatit, që është e si ti ke përgatitur, shikoj edhe portierin e Anglisë që i kështë pëthuset 15 futbolistët të studuar dhe i kështë në bidonin e ujtët e ti, se nga kush kra do të ujithë për të 15 futbolistët që stafi drejtuesi i kështë vën në bidonin e ti. Mendoj që penaltit janë dhe që është e fatit, për pati edhe në këto kohë që kemi artë arqivë edhe përgatitin shumë dhe punojnë shumë. Po ndë njërë pas në një moment që e kanë darë minë, se nga do të godë dasin, në moment e funit e ndryshojnë edhe. Që që penaltit paka shumë, ndaj që në rrëta ruse, janë paka shumë e qështë e fatë, realisht. Nërko në total për ndeshjet e mbrëmshme që të mbëllim si temë, si kapitull, ishin të këpritshmërit e një kohë që jemi shumë prag në finales, apo ka patur, mund të themi, ndeshje më të mira gjithë kompeticioni, që mund të meritonin, mund të themi, pozitën në gjusën finale? Shiko, kam diskutuar dhe me një kolegë tjetër, e kam thënë realisht që kjo kompeticioni këti vitit ka pas futbol shumë vakat, realisht, përveç një ndeshje Spanjë-Gjermani që ishte godja një futbol si që mund të duham në tifoz ose neve që i merën e me futbol që kemi qefë shikojmë, të pëthuj se gjithë konvencionin ka të reguar futbol të vakët, po jo paka shumë të tre ndeshet, nga katër ndeshet, tre mbyllën barazin, janë shumë ekip, pëthuj se gjithë kjo pjesa e lodhjes, lojtarët vinë që kanë bërë mbi 60 ndeshje në sezone për ekipet e tyre, edhe si pritshmëri unë mendoj që është dojet në mesin e asajt pritshmërisë që unë kam pritur paktën për nivelin që mund të regon të kjo Europian në këtë vit. Ndërko të flasim pak pra për dy ndeshjet apo dy skuatra që shkua në gjysmën finale Spanja dhe Franca. A bën ata një loj dinjitose dhe ishtë një brënda pritshmërive pra edhe mënyra se si shkoj deri në fund të ndeshja, qasjet, gollat, penaltit dhe kualifikimi? Shiko, do të njësim nga Spanja, në që kemi pas dhe grupin tonë dhe kemi ndjeku rali shumë. Spanja jo më kotësh të gjithë e kam bënë në pretendete kryesore për këtë edicion dhe mendoj që Spanja realisht po të regon forcën e vetë dhe pse në derë parandeshës me Gjermani nuk ka pas një ekip shumë fort për balë që të portu parë se si do vinë të Spanja edhe Gjermani edhe Spanja realisht derë në këto moment arba vinë të dyja që asë një nuk ishte bërë asë një umbje edhe ishte mësuar vetëm një gol vinë të pak të një nivel edhe si futbol po të ujmë pak analizë teknike futbol janë të dy ekipe që ljuhin futbol shumë shpet e me futbol me befasi që në të vitet e funit ka po zhvillohet shumë në futbol në botëror. Shqy të dy ekipe të ishën të barabarta, pasaj unë mendoj që pa tjetër ajo dëshira e madhe të rive të Spanjës dhe një trajneri shumë të ri, ajo dëshira për të ecë dhe për të fituar më shumë, unë mendoj që i bëri godja punë Spanjës, sepse të shkosh në minutën e 119, sepse po që ta shifëshe Gjermanin, ishte këthyre që në minutën e 105 mbrapa, shtesën e dytë u këthyre komplet mbrapa për të quar në ndeshën drejtë penaltive, kurse Spanjë ishte ajo ekip që vazhdo në shtymë të akoma, kërkon të akoma për të për të ambyllu në deshën parë se shkojnë të dretë penaltive dhe këte gjarë realizoj shumë i minutën 119 që shenojnë atë golin edhe një gol model, jo një gol që të vi nga hiqi si që mund të temi, por një gol me aksion që realisht dy levizit shumë të mjatë të mbrojësit majtë dhe mësëshorit majtë për krosin dhe sëllëmusit mësëshorit që ndës që gjeti mënyrën për të akoditur top. Po Franca me Mbappé ndërko që pritë shmërit ishën shumë të mëdha, mënyra në formacioni të rinjë, moshere për të vrapuar në fushën e bletë. Shiko, edhe Franca dhe Anglia kanë qenë dy ekipe që kanë qenë me pritshmërimet madhe për këtë Europianu. Mendoj që ndajnërë të bëjt dhe ana psikologjike e futbolistit ku je i dënuar për të fituar të bëjt dhe pak e vështirë, të dash në lojnë tënde apo të zhvillosh ato ide dhe trajnjeri që të tjep. Pa të edhe pasaj mos harrojmë se trajnjeri i Francës dhe Shambësh një nga trajnjeri të përmendimin tim, një nga trajnjeri më të mirë të komisionit, që i njef shumë mirë të loj ndeshes, sepse ka fituar dhe Europianin dhe botrorin me Francën, dhe mendoj që Franca nuk po delë akome në rënën e vetë, vetëm për vetëm se unë mendoj që më është
është një trysni shumë e madhe nga gjithë